shtëpi, bare, restorante, shkolla, qerdhe, hotele dhe ambientet jashtme. Tipari ndalues, garancia dhe cilësia e produktit, asistencë dhe konsulencë në arkitektur, si dhe zbatime montim nga kompania në afatet e caktuara. Produktet tona i gjeni kudo në Shqipëri, Kosovë, Greqi, Itali e Maltëzi. Ardeno, arti mobilimit. Luksi nuk është më një ëndër. Kompania ACG e sjell atë nëpërmjet një kompleksi ambientesh banimi dhe shërbimesh të ndërtuara me një koncept ultramodern. Çfarë pra liçeni të Pogradecit? Apartamente 2 plus 1, 1 plus 1 dhe garsoniere, të gjitha të pajisura me termoizolim, sistem ngrohje ftohje dhe me oxhak. Dyqane, kafe bare, restorante, parkim, park lojresh për fëmijë, pishinë e shumë të tjera. Çmime fantastike që fillojnë nga vetëm 23.000 euro për apartament. ACG, sjell luksin në jetën tuaj.